Luiz Ejlli dhe Mimoza Shkodra publikojnë këngën e re Maraklike. Luiz Ejlli dhe Mimoza Shkodra kanë surprizuar sot, e diel, publikun me lansimin e këngës së tyre më të re, Maraklike. Një projekt muzikor që shënon bashkëpunimin e parë mes dy emrave të njohur të muzikës shqiptare. Maraklike sjell një atmosferë të gjallë dhe ritmike, të përshkruar nga elemente të muzikës pop dhe ballkanike, që përputhen në mënyrë organike me vokalin karakteristik të Ejllit dhe stilin tërheqës të Shkodrës. Publiku ka pritur me entuziazëm këtë bashkëpunim dhe reagimet e para në rrjetet sociale kanë qenë tejet pozitive, duke e cilësuar Maraklike si një nga këngët pretendente për hitin e kësaj vere. Videoklipi, i realizuar me standarde të larta vizuale, mbështet narrativën e këngës dhe shton një dimension estetik që e bën projektin edhe më tërheqës. Me Maraklike, Luizi dhe Mimoza sjellin jo vetëm një këngë të re, por edhe një shembull të fuqisë që ka bashkëpunimi artistik kur realizohet me vizion dhe profesionalizëm. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.